Nuk do kishte drejt që t'ja bënte këtë dikujt. Zoti Patozi, duke kthyer asaj që ju that pak më parë, në raportit me presidentin, nuk e di nëse e keni dëgjuar, ka një ide së fundmi, e hedhur edhe nga jurist të cilët japin shprehin mendimin që presidenti mund të shtyjë datën e zgjedhjeve edhe në mënyrë të njëanshme. Nuk e di nëse e keni dëgjuar apo jo. Jo, e kam dëgjuar, po më duket më tepër dëshirë sesa mundësi. Pra, është një dëshirë e një pale apo një pjese të, po themi, të politikës, e cila e dëshiron këtë si ngjarje që të ndodhë, po unë e shikoj të pamundur. E shikoj të pamundur sepse është s'ka nuk mbështet askund, as në ligj, as kushtetutë, as në traditë, po themi. Precedent, nuk ka precedent. Jo, precedent ka, janë shtyrë zgjedhje lokale. Jo, janë shtyrë, po jo në kuptimin, zgjedhje shtyhen atëherë kur të gjitha palët bien dakord. Po jo në mënyrë njëanshme. Nuk shtyhen kur vetëm njëra palë i kërkon zgjedhje, sepse pastaj bie që presidenti do të bëjë dy data zgjedhjesh, një për qeverinë dhe një për opozitën, dhe kjo s'mund ndodhë. E qartë, pra, po nëse revokonte datën 30 dhe sakton në datë tjetër, do ishte një datë për, po thoni, për një për mazhorancë, një për opozitë? Po, do kishte dy datë atër, se qeveria është e përgatitur, ka hyrë në fushat, madje, ka hyrë në fushat që të mbylli zgjedhjet dhe procesin. Po, për bindje demokratike, do ishte një zgjidhje shtyrje datës së zgjedhjeve, nëse palët merren vesh për shkakun? Tani, nëse palët merren vesh, për ne s'do kishte asnjë problem. Ne jemi të përgatitur që të hymë në këtë zgjedhje, kudo që ato të mbahen. Pra, ne nuk kemi pasur kushte. Të tjerët na kanë vënë kushte, dhe janë përpjekur të na vënë shkopinë në rrota që ne të mos futemi në këtë zgjedhje, po ne ja dolëm, në vrapë sipër, ja dolëm që t'i kapim gjitha afatet dhe t'i kapërcejmë të gjitha pengesat që kishim dhe të futemi në të zgjedhje. Po për ne nuk ka qenë problem data. Për ne ka qenë më i rëndësishëm procesi dhe ne kemi dashur që në këtë proces mundësisht të jenë gjitha aktorët politikë